ndaj luftesës. Sotë Hoxha, do doja të kthenim pak bashkë ato momentet ditës djeshme teksa u sulmua, u godit kryetari i Partisë Demokratike, zoti Berisha. Ju ishit i pranishëm aty? Po, ishe i pranishëm në protest, kam qenë shumë afër zotit Berisha, rreth 10-12 metra distancë. Në momentin e parë nuk po arrija do të kuptoja se çfarë kishte ndodhur. Por më pas u afrova dhe pash që dikush kishte sulmuar liderin e opozitës zotin Berisha. Në gjykimin tim, ky është një skenar i mirë menduar nga Edi Rama dhe ministri Çuçi. Ju do thoni pse unë them këtë gjë me bindjen time të plotë. E para, një person që ka probleme mendore nuk mund të marrë dot një kredi në një bankë të nivelit 2 në Shqipëri, siç ka marrë atentatori. Një njeri me probleme mendore nuk mund të rinovoj patentën, lejen e tij të drejtimit. Një njeri me probleme mendore nuk mund të ketë precedent penal i arrestuar për shitje të lëndëve narkotike. Kartela e tij mjekësore ka dalë dje me një kohë rekord, gati-gati sa akoma pa dalë emri i tij nëpër mediat, na doli kartela. E dyta, babai i këtij personi ka punuar në instancat e ishtë sigurimit shtetit në Shqipëri. Dhe ky është një sulm për të mbyllur gojën liderit opozitës së Berisha dhe Partisë Demokratike. Absolutisht që këto janë veprime që jo vetëm nuk i mbyllin gojën së Berishës dhe Partisë Demokratike, po përkundërzi i bëjnë njerëzit që të mendohen edhe më shumë për të larguar këtë qeveri, e cila do të largohet. Zoti Hoxha, unë dua të përmendim pak dhe të përshkruaj momentet se si ndodhi. Sepse në çdo reagim që kemi patur për gjithë ato persona që kanë qenë në protest, kemi marrë një përshkrim të rrethanave se si ishte. Ju thatë që gjendeshit 10 apo 12 metra larg zotit Berisha, por gjithçka e keni parë, e keni vëzhguar, edhe pse në ato momentet para asgjë nuk po kuptohej se ç'po ndodhte në sekondat e parë. Çfarë klime u krijua në ato çaste? Ma përshkruani pak, ju lutem. Njerëzit për një moment u shtangën dhe ishin shumë të hutuar sepse nuk po arrinin dot të kuptonin se çfarë kishte ndodhur. Sepse ne akoma nuk kishim arritur ke pjesa e bulevardit ku do të zhvillohej protesta. Dhe për një moment unë mendova që policia kishte reaguar kundër rreshtit parë protestës që ishte zoti Berisha, zoti Meta dhe gjithë përfaqësuesit më të lartë të opozitës shqiptare. Më pas, disa sekonda më pas, arrita të kuptoja që agresori kishte goditur liderin e opozitës. Dhe në këtë moment, dhe jam për të falenderuar të proje dhe zotit Berisha dhe zotit Erzem Breçami, të cilët e morën e hoqen nga turma dhe e shoqëruar, duke i shpëtuar jetën agresorit, edhe pse ai kishte ardhur një plan të mirëmenduar për të bërë një atentat dhe një veprim dhe liderit të opozitës shqiptare. Dhe më pas ata e morën dhe e shoqëruan në sedinë e Partisë Demokratike, duke ndjekur çdo lloj procedure, njoftuan policinë dhe erdhi policia, kryu procedurën me vetë sipas protokollit policisë, e mori dhe e shoqëroi agresorin. Por nëse propaganda e qeverisë kërkon që këtë sulm ta shesi si një sulm të një personi i cili ka probleme mendore, kjo nuk është fare e vërtetë, sepse ky person gjatë ditës ka qenë brenda oborrit selisë Partisë Demokratike sipas kamerave të selisë. Ka parë, ka vëzhguar terrenin, është menduar dhe ka gjetur momentin dhe pikën më të dobët për të deportuar dhe për të bërë atë veprim që bëri. Ai vërtet